Me 20 të ngrohtë dhe me një gjuhë të pastër, Mit'hat Frashëri në një intervistë për BBC në Londër, shpreh shqetësimin e madh intelektual me atë çka do ta priste atdheun e tij në regjimin komunist të sapoardhur në pushtet në 44-ën. Një incizim i rrallë që është zbuluar nga një koleksionist korçar, Niko Kotherja. Ky është zëri Mit'hat Frashërit. Mishteni, po bëhet java që u lajmërua krijim i Komitetit Shqipnia e Lirë. U doshta shumë dëgjus ku muarë vesh këtë lajmë, andej nëse gjendëshin për para një realizimit të papritur. Por ata që kanë ndjekur zhvillimin e ngjarjeve në këta 4 vjetë të fundit, pa dyshim do të kishin marrë vesh se një farë aktiviteti ishte të u e zhvilluar për shqiptarëve që ndodhëshin në mërgim. Pushtimi Shqipërisë prej komunistëve dhe largimi i aleatëve nga toka jonë detyroi shumë shqiptarë që të marrin udhën e mërgimit, jo për të larguar nga rreziku komunist, sa për të vazhduar veprimtarin e tyre dhe për të mos porë marrëdhëniet me fuqitë liberale të Oksidentit me të cilët kanë qenë në kontakt edhe në Shqipëri. Në 29 nëntor të 1924-ës, me një bark të vogël nga Shkodra, përmes lumit Bun, Mit'hat Frashëri largohet nga dheuti dhe i babait, Abdylit. Fillimisht qëndron në Itali, më pas shkon në New York, ku mendohet se edhe është helmuar. Jeta dhe vdekja e Mit'hat Frashërit është shumë pak e ndriçuar nga historia, por sidomos vdekja e tij mbetet një mister helmues.